Jemi rikthyer tash në studio dhe bashkë me mua kam një sportist i cili nëse unë tash domethënë 2 jetat mia nuk bojnë çaq sa ka karrierë vetëm në sport. Është Axha Sami bashkë me mua në studio. Axha Sami, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Si u gjeta. Me tregu më ke nderu shumë me prezencën tonë dhe jam shumë i emocionuar që të kam. Faleminderit shumë që e ke gjetë kohën mas pari me ardhur për shkak se te ki kohën e ndame tash ke ardhur prej Zvicrës, sigurisht tash kemi i taku këtë familjarët kështu. Po. Axha Sami për ndryshe, ma mërmene e keni pa dhe në rrjetet sociale, ka ardhur me biciklet prej Gjenevës në Kosovë, apo? Po. Axha Sami jam tregon pak qysh filloi krejt ideja, dashnia jote me sport. Po të thejmë pak në kohë. Po. Ideja me sportin ka ardhur qysh vitet 1982 në Zvicër. Atëherë kom fillu me marrë me atletik në klubin e Gjenevës, Stad Gjenevë. Viti 1982. Isha në moshën 18 vjeçare, aty kam fillu dhe kam vazhdu deri në vitin 1999. Aty kam mbaru karrierën në atletik. Kam qenë antar i ligës parë zvicrane, ku marrin pjesë 8 klube më të mira të Zvicrës. Kam qenë 8 vite aty kam qendru. Kam marrë pjesë në 6 finalet e kampionatit Zvicrës. Wow, okej. Edhe pastaj në vitin 1999 kam ndërprer, kam qenë në moshën 36 vjeçare, edhe kam ndërprer atletikën, edhe kam fillu me u marrë si trener në klubin Stad Gjenevë. Disa vite, pastaj fillova punën të mirë me një restoran, dhe ndërprita karrierën si trener, dhe fillova me punu në restoran, edhe mungesa e sportit shka me bon, edhe fillova me ciklizëm. Do më thonë vetëm se shumë pak më bon ciklizëm, 1 orë, 2 orë në dite, do më 4 herë në javë. Edhe kështu kom vazhdu deri vitin 2018. Deri në vitin 2018? Atë vitin 2018 e kom bo një qëllim që të arriti 20.000 km për një vit me bicikl. Po për fat të kesh duke arrita vetëm se 19.000 e diçka. 19.000 për pak? Po, për pak nuk mund të ashtu erdhi. Kurse në vitin 2019 i kom kalu vetëm se 15.000 km. Kurse në vitin 2020 veç 25.600 km. Po ishte viti i fundit, ishte shumë i ngarkum se u vendos që unë me ardhë në Kosovë me biciklet, ka puni muaj 8 orë. Që të përdu mundojsh pak? Qysh erdhi ideja me biciklet me ardhë prej atje deri në Kosovë? Shërë, shumë pyetje me vend. Unë një dit, ka funi i 8 orit, isha në Stërviqe. Dhe çdo ditë kur e mbaronim në Stërviqe, në shkoshaj në kafe. Megjithëse kafe ishte mbyllur, pa aty rrin te vllau, rrishin fëmia, ishte bon lokal i familjar. Edhe një ditë unë arriti aty në kafe për Stërviqes, edhe ata po më shiqojnë. Po më thojnë mua ti je bo me bicikl, më shkau kjo ta nditë me bicikl. Edhe po më thojnë na jem të bisedu, ti a mundesh me shku në Maqedoni me biciklet. Sa shiqoni, unë në Maqedoni nuk shkoj. Jo në difar punë personale, thash unë shkoj në Kosovë, po me biciklet. Thash, shka për ja merë me një juve? Thash, unë nuk e di, juve shka ja merë me një? A e vlau po më thotë, i bon një 7 dit. Gëzimi gjalli ma, po thotë, i bon një 6. Kujtimi gjalli vlaut, po thotë, i bon një ashtu 6 i gëzimi. Thash, ti fitim shka po thu, kjo mjeshtri, thash, unë ma merë me një që nuk i bon 5 dit. Thash, shiqoni, ta kemi di në qenë 1500 km. Po tash pi Zvicrës italiane, tash deri në Kosovë, qa që ka? Okej. Po ty, thash, ja, unë nuk thom asgjë. Unë thash nuk kam asgjë, thash, u bites. Thash, po më toke që veç fitimi e ka me vend. Edhe ne kem lanë këtë muhabet, unë ajo mbeti mu në kokë. Okej, edhe aty kum vazhdu, edhe të mon, ka qenë 2 nëntor. Aty unë e kum fillu me ngrit pak, me të vërtet kaloj në të bojmë si ciklist. Me ta ngriti pak Stërviqen dhe ta provoj vetën, ako mundësione me bon që në 50-60 dite. Edhe aty kom filluar. Pi 2 nëntorit deri ka 22 dhjetor se kisha me arë pushim,
unë çdo ditë kum kaluar 160, 140, 150, edhe për shovetën që nuk ka problemi shumë i madh. Kum ardhur në pushim, kum kalu pushimet. Me 1 janar, kum fillu me morë shënimin e kilometrave. Shënimin e kilometrave, se sa për bëj për një vit. Edhe aty, kum fillu në Kumanov, shumë mirë një avdet, ka i 6 janar apo 7 janar, kum shku në Zvicër, edhe me 8 janar, kum fillu stërvizjet, me të vërtet ekstreme, në mënyrë ekstreme. Për ora 6 apo 5 e gjysmë mëngjesit deri ora 9 mbrëmje. Edhe kum pa ditën e lume. Tanë ditën e lume. Wow. Edhe aty, kum fillu 160, 180, 160, 180. Kur bëhet 26 janari, shiqoj atë statistikën se sa kom bënë, për shoh vetë që i pumuj edhe më shumë se 180, aty kum fillu 220 deri 270, gati çdo ditë. E rrit për 2 fish gati. Për 2 fish, qash ishte distanca që u paramendon që mu vrapu gjatë vrapimit, mu ciklu gjatë vrapimit. Edhe kur bëjnë statistikën e mujve të parë, unë e veç po jam çdo muj 6.000 kilometra. Okej. Edhe një ditë në mujin mars me vetën mia. Kom ciklu vetëm për ndryshe vetëm se gazmenit e Gjilanit e kom pas 3 vite me mua. Ai nuk ishte kohë se punojke, edhe një ditë vendosi unë ta bëj Tour de France unë vetë. E cila ka 3.300 kilometra. Edhe kom fillu ditë e diell, është gjatë 3 javë ditë. Pi diellet deri në diellet 3 javë ditë. Edhe zini bes, unë për ato 3 javë ditë kom kalu 5.120 kilometra, kuptomi, me shpejtësi jo të njëjta. Normal, kuptohet. Edhe me bicikletron, unë kom cikluar për orës 6 apo 5 deri ora 9. Edhe tra sidomos si u bon festa e Ramazanit. Ramazani, u shoqëm bën të Ramazan. Ajo u ngrit te ora 3:30, unë barabar me to. Aty edhe fillova me mësu gjumin. Po. Gjumin që mos me fjetun e shumë, me stabilizuar gjumin. Ora 3:30 deri në 4:30 ushqeshëm, pastrohem, edhe unë ora 5 veç dilsha. Edhe kom arrit deri në 390 kilometra. Për një ditë? Për një ditë, po. Wow. Kjo rrugtimi im ka qenë një vazhdueshmëri e stërvitjeve mia pi janarit deri sa kam arrit në Kosovë. Nuk kom pas lodhje, të kuptove kur kemi filluar që në Kiaso ka qenë shumë nxehtë. Ora 10 ka qenë temperatura 31. Ora 10 mëngjesit, Dita e parë ka qenë nxehtë, dyta ka qenë pak më nxehtë se kur arrita në Veneci patëm shumë shi. Veneci, ishim te porti aty në Venecias, me vetë ka pas shi të madh. Aty kemi shku të shpejtësi deri në hotel. Për ndryshe të na ra temperatura. Temperatura ra, edhe mrena 2 ditëve, unë veç mrena në Sloveni. Në Sloveni? Po. Jom nis ora 2, a gjenë në Kiaso, mas netit, ora 10, unë kom mrinë në Sloveni, në Nova Gorica. Aty ku jam taku me dojën, edhe Sloveninë kemi kaluar për as 24 kemi me fjetën hotel, Okej. Edhe në Kroaci dita e tretë, aty pak kem ciklu, aty kem ciklu afër 270 apo 280 kilometra, se kem pas aty shi. Okej. Aty kem pas shi, ka qenë koha pak e vështirë, shumë u bë shi se na me vërtet kemi shkuar për rruga autostrada 2 apo autostrada 3. E kish kamiona e binte shumë shi, aty kem pas frikë, aty kem normal është rrezik. Po, rrezik, sidomos vinë kamionat afër teje dhe të rrugë të tjera që mbledhet ujë. Po. Unë pasën asnjë rast në Zvicër, po që ta gjun ujin kaftyra aty nuk shef gjona. Kemi pasur pak kujdes për sigurinë tonë. Kuptohet. Megjithatë që në Sloveni u bën 2 kera. Njëri para, njëri mbrapa, mos sa kodo unë isha në bicikëll. Edhe aty kemi pas kujdes shumë. Në ditë kur kemi hyrë në Kroaci, Serbi, dita e tretë ka qenë dita më e ngarkuar. Në ditë kemi kalu 365 kilometra. 365 kilometra, po. E çka ndodhi në ditë? Në ditë është dita e lirë edhe disha vetë mirë, se kur arritëm vesh Kroaci, Serbi, qarkullimi vesh u qetësua, ishte veni, rruga ishte më e lirë, nuk ishte ngarkesë.
Edhe na aty, mush me i gra, me të vërtetë ndisha vetër mirë, a ditë kemi kalu 365 km. Aty kemi prit në Kroaci, edhe jo, në veç pak, po. Në Kroaci, të na kemi kalu në Serbi. Në Serbi kemi arrit ora 10, më duket, po, ora 10, edhe ora 2, kemi kalu veç 2 apo 3 në Beograd. Kemi kalu vetëm Beogradin, në që është për pjesë aty në nalt, ka rrugës Pançevës apo Smederevës. Aty jemi ushqyje, kemi hangërsil ora 2 apo 3, edhe imi ngrit edhe kemi vazhdu deri në Jagodin, deri ora 21:30 minuta. I kanë duke ciklu? Po, duke ciklu edhe aty na I kem pas 360 km në 65. Edhe të na mbetëm vetëm 250 për Jagodin dhe Ujbardh. Po. Aty imi nisë ora 4 prapë, kemi zgju herët. Më ngjas herët. Po, kemi zgju herët ora 4, edhe kemi zgju, pin 4, ora 4 kemi mritu në Ujbardh. Amo shumë rruga e qetë, po rruga shumë jo e mirë, po nuk ka pas automjete, shumë rruga. Për fat. Po, nuk ka pas automjete. Edhe, du me thonë, e kom vazhdu atë stërvitjet si kam ciklu pinjë janarit, edhe deri tash. Nuk ka pas kur një farë problemi, ka pas pak lodhje në gjithësi, po, amo, qashtu kom kalu. I kom kalu. A Gjasame më tregon gjatë krejt udhëtimit tonë prej Zvicrës këto, cila u kanë ai pjesa ose shtegu më I vështirë për ty që se ke pritë, ose që të ka befasu në rrugë ose në shteg, që ke thonë, që kjo? Me të vërtet, shumë pyetje me ven, kur arritin në Novogoric, kaloj kufinin për Sloveni, aty takohem me disa shqiptarë, me një furë shqiptarë aty që punon në Novogoric, ata më tregojnë. A Gjasame, ishin 3 ata, a Gjasame, këtu Slovenia o këtë kodër, po si ma këtë kodër, po unë utoj me makinë që sa vite, bi 40 vite, ja, a Gjasame, o shumë ftirë ke kujdes. Edhe me të vërtet aty ushqim aty të ata shqiptarët edhe fillum, ora 11 na fillum me ciklue, edhe me të vërtet kanë qenë 2 ngritje shumë të maja. Apo? Shumë të maja, edhe ngritja 3 ka qenë më e vogël pak, po përcentasha ka pas edhe deri 15% më ngritën. Ajo është shumë është e maja. Edhe në përturat e maja 15% është rrallë që ndodhë 15%. Edhe po thom aty kom pas mundin më të madh. Se kom pritur që Slovenia është ashtu. Edhe unë kom ciklu, kom ushtru, ama se kom para pa shumë ngritjet me ushtru, se kom mendu që o rraf ka do një ngritje 5 km, s'os problem. Që Slovenia është me mbi 25 km ngritje, unë se kom mendu e. E gjatë rrugës, a ken dëgju muzikë, apo qa ke bo gjatë rrugës duke ciklu? Unë për shembull, mërzitna, me anis me ciklu, mërzitna, vetërnikut për pjetë këthejnë atë e kur, s'moj? Po, si qëni, këto gjemë ka një bërshi muzikë, me vetë si kini pa në për rejtën sociale. Po, bërshi muzikë, ka do njerë, isha në mendime, kuj di shka ka me thonë. Onë që kur ti me ndonë me arrit qëllimin tanë edhe koha kalon shpejt, se unë kisha një luft me kohën. Isha luft me kohë, që koha mos të më kaloj, më shpejt, unë sa ma shumë cikloj, se për ndryshe koha kalon të edhe me të vërtet kisha dëshirë të arriti 5 ditë, se na humë më pak kohë, se kishë mundësia me arë më pak se 5 ditë. Okej, po shiju këtu sigurisht. Po shiju këto dhe I bënëm nga disa gabime, aty ku ishim në fund të Kroacisë, këta s'kanë pas fare, këta me dykera, këta kanë qenë në regull, po unë si kam pas në 2 kamiona mbrapa, aty ka qenë një rreth I madh, edhe si kam pa këta që u dash me lakuna në gjatë, këta janë nalë mirë, edhe unë kom shku drejt. Këta së më kanë pa për kamionë, edhe unë aty kom shku me në Vukovar. Okej. Kom rrugën për Vukovar, ajo nuk ishë pas dash, ku ta kalojsh Vinkovës, me marë anën e gjatë, unë si kam pa se kom shku, të ata kanë prit, po, ka thonë jam vanu të kalu qytetin, është ka o bon, edhe kom humbëne. Edhe kur përshof po graj edhe me ishë mëngjes, nuk ishë ora e volë, kisha forta më rërë. Edhe ne janë dalën, të shka o bon, ku jenë ata.
priti një 5 minuta s'ka hypja, për taj, pikra pak ma ka dalë, ato më zonë mua. Kur për Shëbdoja po vjen, mas 45 minuta, veç i ribona me një 17-18 km. Mëra se gabim jahtë, po qysh mëra gabim, po Vukovar, jo, mëra Vukovar, aty mi këthim mbrapa, e kemi këthim mbrapa, edhe kemi shku në atë vendin të rrethi ku lakon për kufit Serbijës, edhe ati hubi pa kohë, se për ndryshe është e mundur me arë nërë monis përgatitin që kom, me të vërtet me një organizim pak ma të mirë, edhe tash është plusin e dim pak rrugën. Jo organizimi, po e dim rrugën pak. Po, eksperienca, edhe më mërmenja që ka mundësi me arë ma shpejt se 5 ditë. Nuk është diçka njerëzit si diçka po mendojnë, pe dramatizojnë shumë këtë punë, me shumë ju bojt falat të gjithve, me të vërtet është mundësi me arë nërë 5 ditë, 4 ditë e gjysë, apo 4 ditë e 20 orë, apo 15 orë, pa kur një farë problemi. Edhe me u knasë? Po, edhe me një nisje të ditën e djelë në Zvicrë, po Zvicra italiane, që mos ketë qarkullim, se na unë nisëm të hanëm, ditë e hanë, ditë pune, aty kështë shumë qarkullim. Problemi madhë ka qenë se qish me dalën e deri në Bergamo, aty mu lidhë të në për Veneci. A mo shqyqoni, Milano më duke t'i ka 3-4 milion banor. Edhe aksi mes Milanës dhe Venecis është aksi më i ngarkum në Evropë me makina. Aty është porti Venecis, aty është Milano, aty ka shumë ngarkes. Me gjithë se na kemë qenë në për rrugë strada 3 apo strada 2. Ama ato në atë ku e ngarkume, se është ora 2, njerëzit dalin për pune, ora 4-5. Na ishmi ora 5 kemë qenë Bergamo. Ama Bergamo është, aty është aeroporti Milanos. Me të vërtet, unë aty kom pas shumë frikë. Kom pas frikë se ishtë gjalli vetë, edhe ky s'ka udhtu kur me kërë, ishte me shoqën e vetë. Aty pak ku më duhet për ta, mos po ndodhë diçka, do një gabim apo do një farë aksidenti, pak ta kanë qenë erojkë. Ja, këta kanë qenë shumë mirë se pali, kur një farë provoja, e ka udhtu me mu, ama makinës nuk i ka... Po, jo me vozit. Jo me vozit makinën. E për të shirë, ta dy kanë qenë shumë mirë, e të në kur ta ku medaljen të vini, ndryshoj situata. Edhe qarkullimi ishtë ma i dobet, edhe ishin 2 kere, 2 makina, kjo daja ka provoj mbi 20 vite për Zvicrën, 25 vite kati. Ai shoku i tine, ai shoferi kamionit, që u thonë, ja, sa në me të vërtet, se të po thonë, se kur arretëm aty të ato ngritjet në Sloveni, edhe në Vullneti, të mon, u shmang mu hek gajle e fëmive, se këta u bon me kra. Se ishin shumë të ri, gruja i ka 18 vite, 18 vjetë, e gjalli i ka 20 vjetë. Shumë janë të ri për këtë punë, shumë, pa kur i paprevoje, po shumë parimender, shumë mirë kanë qenë. A gjatë Sami, për fond po du me të pytë, si një 57 vjeqar, i cili nuk ndalesh asë njëherë duke ciklu, je gjatë kohës me sportin. Që kështë pas qef mi u thonë, ose qëfar mesazhe i kimi u thonë, krejt atyre shikuesve që janë dune kena pa, që janë moshatar t'juj, edhe që një sen, 2 sen dhe jes po moj, anë kohën. Që kimi u thonë aty në që anë kohën? Që sporti, pa më parasysh, se sa sporti është gjithmonë i lip një qëllim. Pika e parë se duhesh ta bësh një qëllim. Unë sot po shkoj në Shkup. Po. Edhe ato me mbjell kokë edhe me arrit. Mas pari duhet me mbjell qëllimin e pastaj me fillu stërviqet. Qofse nuk marrim do një qëllim, është shumë vështirë. Apo me marrim qëllim ju sjell Kosovës, ajo gjatë 3-4 ditë, por nuk ka lidhje. Gjithmonë qëllimi duhet me qenë para e mandej angazhimi. Mandej angazhimi. Unë pikë pare kom marrë qëllimin, edhe mandej kam fillu me mënyrë ekstreme, sidomos unë kom provoj. Nuk është një njëjtë, kom ciklu si 4-5 vite, do të jarë në javë, edhe pak më ndryshe. Ama ata që janë fillestar, ata duhet me marrë qëllime. Një qëllim, këtë gjë e duhet të arritje. Edhe atona, sot për bëj 20 km, nesër 30, mas nesër ashtu, edhe një ditë do të arritë të bëj 60 apo 80. Nuk është e pa mundu ti mos me avansue. Po vetëm se duhet me angazhu edhe me fiksu qëllime. Por ndryshe, qofse nuk i qëllim, nuk i e... Ajo mbetet bes ide. Idejat jesin pa levishme, a qëllimet ma mërmenja se levizin. Do të me leviz. A zërë Sami, unë të kësha falenderu shumë që e ke gjithë kohën me ardhë mas pari në Klan, me nga të regu eksperiencën tonë të rrugës famshme
që tash e ke bu, edhe unë uroj që kena me u po prap, kismet në udhëtimet tua të ardhshme, edhe herën tjetër kur vjen në Kosovë, pse ju kom qef prap me ardhur me na tregu eksperiencat tua si në sport, me qenë se je prej vitit 1982 në sport, aktiv, atlet, edhe është e veçantë me pas një model, një role model anglisht i thojnë, që vjen edhe na tregon pak eksperiencat e tij që i ka prek eksperiencat, që është kësha vështirë me pas një person tillë, paktën këtë në WhatsApp. Faleminderit shumë. S'ka problem, edhe unë ju falenderoj shumë juve, shikues të ju, për gjithë ata që më kanë përkrah, i falenderoj, shpresoj që hera e tjerave do të shifemi. Patjetër. Shpresoj që avantura nuk nalet këtu. Shpresoj edhe unë e kismet, pse jo ku me ditë ku me të shu tash bicikleta jote. Po kjo... A kina i plan në me aki, me shkuna i kona jo? Plan e ka, ta shohmi. Plan e ka. Plan e ka, të shohem. Plani nështë shumë shpejtjo, po kisha pas që njerë dhe i Zvicër-Tiranë. Zvicër-Tiranë edhe njerë. Rrugën e kemë mësu, që... Po, ta shohmi. Të shkujdes të Slovenia. Nështë apet vi këtu, ta shohmi. Kismet, qështë është hajrë? Qështë kismet. Faleminderit shumë, Azas. Shumë faleminderit. Ne thash po vazhdojmë këtu, dhe shikues me një pikë muzikore edhe mande i kthehemi prap në WhatsApp.